Ja pra miq dhe mikesha, në visa të dashura jemi në kuzhinën ton. Unë në fakt, lulet e kungullit që mora pak më parë, i kam vendosur bashkë me përbërësit e tjerë. Dhe zonja Tefta, si gjithmonë, do të na thotë se çfarë do të gatuajmë, si do t'i kombinojmë përbërësit, që të kënaqemi me shijen në tryezë. Zonja Tefta, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se të gjej. Mirëmëngjes të gjithëve. U kënaqëm shumë kur pam gjithë, jo vetëm unë, po gjithë pjesëtarët e stafit që kishin marrë nga kungulli sot. Të freskëta. Po, dhe receta do të jetë veçantë apo jo? Edhe janë të freskëta. Të kputura këtë mëngjes. Sapo kputur në kopësht. Në kopësht. Po, i kemi zgjedhur. Atëherë, çfarë kemi mbi tryezë, çfarë do të bëjmë? Të shuajmë pa kuriozitetin e gjithë atyre që na ndjekin. Atëherë, mbi tryezë neve kemi disa element, disa përbërës që do të formojnë apo do të formulojnë dy recetat tona. Po. Që është një recetë e cila do tjetë që mund të zëvëndsojnë një antipastë, mund të shoqërohet me salatat të ndryshme, mund të shoqërohet dhe me një makaron ose me një orizë, si që bëjmë vazhdimisht nga shporta jonë e kompanisë Teuta, që janë për shembull kungujt, këto lulet e kungullit, dhe ne do t'i gatuajmë në një mënyrë, pasi ka disa mënyra, të cilat gjatë kohës që t'i gatuajmë, ne do t'i përmendim. Mund t'i themi, po. Mund t'i themi. Gjithashtu, sikurse edhe kungulli, apo kungulleshkat, që kanë vlerat e tyre, në përmbajtjen e vetë, jo ujë, apo element të tjerë, edhe lulja e kungullit merë nga kjo... Nga kjo përmbajtje. Nga kjo përmbajtje, ja. Një e kemi ruajtur neve. Me thënë të vërtetën kisha shumë kënaqësi, ja. Me gjithë kungullin. Pra fillon, zhvillohet kungulli dhe pastaj lulja fillon e venite, po. E merë fuqin kungulli. E merë fuqin kungulli, po. Shumë të bukur. Ne falenderojmë shumë Agen që ne ka sjell. Nga kopshti i vet. Kontribuojmë gjithë për njëri tjetrin. Atëherë, përveç luleve të kungullit. Përveç luleve të kungullit, që në përmbajtjen e vet do të jetë gjiza e freskët, të cilën do ta përgatisim së bashku. Dhe vaj i bollshëm i kompanisë Teuta. Vaj gold. Vaj gold që neve do ta zgjedhim. Vaj ulliri, vaj gold. Për të skuqur. Për të skuqur. Po. Tani do të kalojmë në një recetë tjetër, që është me shumë vlerë për gatimet tona sot, të cilat ne jemi mësuar si lule lakra, si brokoli që kemi përgatitur atje. Mund të kalojmë në zjerje, në avull. Kemi dhënë një valë të letë. Po, i kemi dhënë një valë të letë. Në avull apo dhe në zjerje, në ujë me kripë, që ne e kemi përgatitur këtu, shtojmë dhe kripën, pasi lule lakrën, atë brokolin, ne e kemi përgatitur pak më parë, në mënyrë që të përfitojmë dhe kohën. Të dy këto elementë që kanë prej ardhjen, do të thonë në familjen e lakrave, të dy këto element ne do t'i gatuajmë sot në një formë shumë të thjeshtë. Në një formë shumë të thjeshtë që ju do të na ndiqni. Prandaj, këto do t'a gatuajmë të parën, tavë, për cilën kemi ndezur furrën në 180 gradë. Ta kemi të nxehtë furrën. Ta kemi të nxehtë furrën dhe do të bëjmë tashi përgatitjen. Kemi bën pra ujnë nxet për të valuar. Do të përgatisim një tavë me lule lakër dhe brokoli gratin. Kështu quhet në gjuhën e kuzhinës. Do të thotë që në përbërjen e vet ka. E shikojmë këtu së bashku. Ka qumshin, ka miellin, ka gjalpin, ka djathin kaçkavall, që e kemi këtu. Gjithashtu, ka dhe vezë që është fakultative. E shtojnë? Ose jo. Si pas dëshirës dhe si pas mënyrës të gatuarit të ambisave, në përdorimin e vezës. Ose i kemi konsumuar apo jo. Në mëngjes, ose do të konsumoj në darkë, ose mund të lërë. Po. Edhe, si që thamë pra, lule lakra edhe brokoli. Tani, ne do të bëjmë gati lule lakrën, nuk do të mungojnë dhe erzat. Edhe erzat. Që zakonisht, për këtë tavë, zakonisht, unë për vete, pak kopër, piperin e zi dhe pak armoskat. Në rregull, ashtu do të përdorim. Atëherë ta marrë tavullën? Po. Një dhe pak armoskat, e kemi këtu së bashku, edhe fillojmë nga puna. Që, në një enë të veçantë, ne do të kalojmë, do të presim të lule lakrën në lule dhe do t'i lajmë ato lule do me thënë një nga një kështu
bëjmë dhe kontrollin mirë të bimës. Po në një të fshehur brënda. Po në një të fshehur brënda në një mikrop, apo në një vemje, që zakonisht fshihet, sidomos tek lakrat. Po, që janë të mbledhura. Po, sidomos tek lakrat. Po, shikojmë ndonjëherë në një gjë se mund të jetë prishur në pjesën e brendshme, jashtë duket e bardhë. Do të thonë ka shumë arsye që ta kontrollojmë. Zgjedhja është e domosdoshme që të jetë pastër, të ketë ngjyrën e vet, se dhe ngjyra ka të bëjë kur ajo është shumë e zverdhur, kur ajo është kalon në kafe, në një ngjyrë pak më të errët, atëherë ato nuk duhet ta konsumojmë. Nuk duhet ta blejmë fare. Nuk duhet ta blejmë, po. Atëherë i hedhim këto këtu, i shplajmë pak. Të shplajmë? Si duash. Mirë. Nuk do harrojmë që në këtë gatim mund të përdorim edhe gjethet. Këto gjethet e lule lakës, si mbati në vete shumë vlera. Nuk talon të këshu, nuk të vendosim direkt këtu në ujnë e valuar. Pastaj në ujnë e ftohtë. Ja, zonja, të fa. Mirë, shumë mirë. Këtu ta heq? Te heqim. Atëherë, shtojmë dhe lule lakrën këtu. Kemi hedhur kripën. A i dini që mos të mbaj erë lule lakra? Se qëfar mund të shtojmë? Ne e kemi provuar me bukën, e kemi provuar me tapën e shishe së verës, po që është tap originale. Tap druri, jo plastike. Po, por, së fundmi, unë kam konstatuar që... Ka dhe një marife tjetër. Ka dhe një tjetër gjë. Po, qëfar duhet? Më duke që e kemi këtu. Unë të shtojmë dhe një ose dy karafile. E karafilat e tharë. Po, edhe aromë mund t'i api lule lakrës, por heqe dhe ato erën erën të lule lakrës, dhe dinim pëse vjena jo erë, nga fosfori që ka në përmbajtje. Kështu që i marri masat, qoftë për, po, më tepë për ambientin e për mjedisin ku neve gatuajmë, apo rrimë. Mirë, atëherë, do të përgatisim tani për këtë që thamë, lule lakrën, po. Do të përgatisim edhe kremin, për të cili nga duhet qumshti, nga duhet gjalpi, mjeli, djathje, kripa, ara moskat, nja ku e kemi këtu, edhe arën moskat. Pra, në një end të veçantë, i kalojmë të këtu. Në një end të veçantë, do të hedhim gjalpin. Ne do të bëjmë këtë tavë, që dhe juve ta llogarisni në shpinë tuaj. Do të thënë, për një familje prej 3-4 vetash, duke menduar që do të shoqëroni me një sallatë, ose me një makaron, ose me një oriz, po. Ne do të përgatisim këtë tavë, dhe për këtë tavë, ne do të bëjmë një masë të beshamelit me 2 lukë gjalpë, dhe 2 lukë mjet. Pra 2 masa? Po, 2 masa. Bechameli në të rast do të di pak më i plotë. Më i plotë. Tani, duke zirë lule lakën dhe brokolin, ne nuk do të bëjmë veprim tjetër, se mund të bëjmë edhe një veprim. Mund të kalojmë në një tigan, me pak vaj ulliri, me kripën, piperin, por me qënë se këto do t'jenë së bashku me kremin, nuk është e nevojshme. Nuk është e nevojshme, përveç se kriposjes pak, pak piper të zi, kaq. Edhe mund t'i lëmë ashtu si që janë të zjera. Është tepër e shëndechme, kjo mënyrë e të gatuarit, në kuptimin e kësaj, në gatimin e lule lakrës edhe të brokolit. Lule lakrës edhe të brokolit. Atere, shtojmë këtu mjellin, 2 lukë të plota. Që ta dali ma e lukë? Po, tashme jemi mësuar me kremin bechamel,
Jemi mësuar me kremin bechamel që e përgatisim duke e skuqur mjellin, por më tepër, si shtemin e ambisat, e zverdin. Pra zverdin që këtë artë? Po, do të thotë që nuk është skuqe e mirë fillë. Se veç fjala skuqe me ngjyrë. Me ngjyrë, të kuqe? Po. Ne duam të verdhë. Ne duam të verdhë, po ashtu. Atëre, e lëmë derisa të ndjejmë atë aromën e gjalpit dhe të mjellit së bashku. Dhe do të shtojmë qumshin, duke shtuar këtu pak kryp, duke menduar që edhe në shtimin e krypës kemi dhe djathin, kaçkavall, të cilin nuk do të amerni të fort. Të stazhonuar mirë. Të stazhonuar mirë, e parmigiano, zakonisht të doret në këto. Një apra, aroma filloj. Të ndihet, por duhet parë me shumë vëmendje, nuk merë ngjyrë. E shikojmë, ja, është i verdhë. Nuk merë ngjyrë, është i verdhë. Nuk duhet marë ngjyrë mjeli i... Kaluar në gjalp. I kaluar në gjalp i bechamelit. Atëherë, shtojmë qumshin. E shtojmë të ftohtë, e keni më të sigur. Në kuptimin e kësaj që kremi do të vi më mirë, do të bëhet më mirë, sepse kur e hedhim të nxehtë, mjeli do të mblidhet më një herë dhe do ta keni të vështirë për ta përgatitur formën e kremit. Edhe do të bëhet kokriz, ëh, do të bëhet kokriz. Nuk është i këndshëm ashtu. Ëh, pikërisht. Jo, por nuk është i formuar. Mund ta themi plotësisht. Është i papjekur, i bërë topsa. Pikërisht, është i paformuar kremi. I pa formuar kremi. Domethënë, ajo pjesë që është si kokriz, ajo është me miell të mbledhur, i pa tretur dhe i pa përpunuar. Pikërisht, pra ajo bën që mos të krijohet kremi. Po vetëm kemi një miell të skuqur. Edhe të paskuqur mirë, madje. Edhe të paskuqur mirë. Atëherë, e lëmë këtë të valoj dhe sa të filloj të valoj, themi që e kemi gati. Në rastin tonë, këtu, në qofë se duam që t'i shtojmë të verdhën e vezës, ja shtojmë atë një e nga një. Edhe mund t'a mbyllim sobën. Ndryshe, pra jo me zjarë të ndezurë? Po, kur shtojmë vezën. Po. Ndryshe, mund t'a lëmë kështu si që shtojmë djathin, shtojmë erëzat që tamë, si që është piperi, si që është arra muskat, dhe e kemi gati. Edhe këtë nuk du t'a lëmë shumë, lule lakrën, a? Pra, jo zirjet plotësishtë? Pikërisht, pa. Gjithmonë kemi thënë në gatimet e perimeve, gjithmonë i lëmë al dente. Ja dhe arra muskat i jepë një shije të veçantë bechamelit. Shikoni, qofë se shikoni që se ndodhë që gjatë zjerjes kremit, kremi nuk është i lidhur mirë. Atëherë pa hedhur vezën, gjithmonë. Atëherë e lëmë, ta avulloj, edhe ajo do të trashë dhe litë. Pra do të lëmë kohë më tepër në zjarë. Ose, mundet që mos i kemi hedhur masën si duhet, mund të hedhim pak fare një seshte, shumë pak të tretur, por që jo. E mira është që jo, por... E temi... Nga e keqja, kur nuk na del në... Jo, për një kur që nuk ka shumë eksperiencë. Për atë e temi. Ati ku s'ka përvoj, da që dhe ka bëhet në njerë si gjithë. Pikërisht. Atëre, e lëmë këtë të zje, që të marri formën, ndërko bëjmë gati djathin, mirë si duash. Faleminderit. Bëjmë gati djathin, e grim merende, që t'ja shtojmë masës. E provojmë masën për krypën, dhe jemi në regull. Ajo s'ka filluar të valojë, e Nida? Jo, ende. Sa fillon që valon, tregon që bëhet dhe lidhja. Po, lule lakrën, sa do t'a lëmë? Apo shti, edhe lule lakrën duhet hequr tani. Do t'a hequm, do kalojmë këtë... brokolin. Dhe do vendosim lule lakrën. E hequm pak të? Se e kemi në regullë.
këtu në ujtë ftohtë. Dhe pasaj e bëm të gullojit. Atere, kemi vendosur edhe si që është boshtin e lule lakrës. Nuk ndjeve ergjët e lule lakrës? Jo, zënja tefsa kjo filloj të bëj luk-luk. Ta eq? Po, bechameli. Një minut, ta shofim. Ja, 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 ja. Është shumë mirë, është jashtë zakonisht mirë. Është lidhur si shdua? Po, edhe pak fare. Po të shtojmë dhe djathin, apo? Po, do e shtojmë tani. Atere, kemi hequr lule lakrën, kemi bërgati brokolin, i kemi këtu të gjitha. Dhe, jemi duke përgatitur djathin që do e shtojmë masës. E marim këtu të nxere në afër. Edhe ja u bë, gati tava. Ja dhe kjo është gati. Duke e trazuar, në duke e shtypur. Ashtu e në dhe shumë. Në regur, dhe këte e kemi gati. Atërë, zonja të ifta, do të në thuash qëfar po kërcet aty të tigani? Po. Atere, ne kemi përgatitur, ne do të themi njëherë, e mbydhim pak, që mos nga kaloj. Do kujtojmë që kemi bërë dheri tani? Do kujtojmë që kemi bërë dheri tani, por që të kujtojmë që kemi bërë dheri tani, ne mund t'hidhemi në furë. Në regull, ja. Të shohim pak. Sa ne vazhduam punë. Se qëfar kemi këtu në furë, ja që kemi bërë. Kemi përgatitur lule lakrën dhe brokolin, i kemi prerë lule-lule, i kemi kaluar në ujtë baluar me kryp, dhe pasaj kemi kulluar mirë, i kemi kriposur, kemi piperosur, kemi hedhu pak pare vaj u lirik. E kemi vendosu në tavë në formë në kështu të kodrës. Pasaj kemi përgatitu kremi bechamel, në një tengjere, dy luk gjallë, dy luk mirë, i kemi kaudisur ato, apo skuqur lehtë. Pasaj kemi hedhur qumshin, që edhim masën në një luk gjallë, është një gotë qumësh, dy luk gjallë, dy gota qumësh. Gjithashtu, edhe djatin ka qkavallë të grirë, kemi edhe krypën, piperin e zi ose piperin të bardhë, dhe zakonisht në bechamel piperi bardhive. Dhe arën moskati, jep një shijet jashtë zakonshme. Këtë mas të përgatitut bechamelit e kemi edhe mbi këtë kodrën që kemi kryuar me lule lakrën edhe me brokolin. Shumë të vlefshme, të domosdoshme për të ngrënë dhe për të konsumuar. Do më thëmë pa diskutim, edhe për dit është shumë e nevojshme. Lëmë tani në 180-200 gradë që të prigatitit dhe të marri një faqe më tepër kremi, apo jo. Nuk kemi edhe vezë, sepse e kemi lërë në dëshirën e anëvisës pra në mënyrën se si e përdor vezën. Edhe kur. Atere, për këtë pjatë që ne do të servirim, ne do të përgatisim dhe një salcë, ku kemi pjekur specat e kuqë, kemi hequr cipën atyre në një letër guzhine, të mbledhur celofon, ose në një qese të pasër celofoni, i fusim që të hiqet letësisht. Qepën, kemi edhu specat, do të shtojmë atje një thelpi huzër, sa për t'i dhënë aromë, sepse une e fika, ja, e hedhim këtu. Që mos nga DJ-a, jo? Po. E hedhim këtu, edhe lëm dhe pak, dhe do të shtojmë këtu tani, pak kryp, pak piper të zi, mund të shtoni piper të kuq. Mirë, atëre gjatë kohës që ne meremi me tiganin, do shumë dhe recetën në ekran, që janë visat të jenë të qarta. Po, receta e salcës, që do shoqëroj lule lakrën dhe brokolin graten. Atëre, shtojmë edhe domaten këtu. Pra salcën e domatës në formën e pures. Në regullë. Atere... Ato do t'alëm që të marë ca valë? Po. Sepse... Do t'a kalojmë këtu dhe t'a grim të marri formën e duhur salca. Tani, kemi vendosu një tigan me vaj. Bolshëm, a?
Do kalojmë tek se na duhet ai tigani do thoni. E kundit, po. Ti marrim këto bukuroshe që kemi këtu? Na e kanë zbuluar tryezën. Marrim edhe një këshër. Edhe do t'i rregullojmë tani për t'i bërë gati. I heqim këto. Gjithmonë punojmë me gëshër sepse është shumë delikate, është shumë delikate. Heqim edhe këtë pjesën e brëndshme, si formë një pistili. I kemi shplar, nja shikojni. Dhe pastaj me një pecet të pastër, përsëri, ja, i bijem shumë lehtë në këtë formë. Edhe i hapim. Shumë lehtë. Dhe janë petalet e lules, jo, vetëm petalet, po janë edhe ka dhe një pushë të lehtë. Ka polenin brënda? Po, pikërisht. Po një pjesë, ja, shikon, që e kemi hequr? Ja. Hapim pak në një anë, në këtë formë, ja, shumë lehtë. E heqim këtë pjesën e pistilit. Ku është edhe qëndron dhe poleni. Edhe e bëjmë gati në këtë formë. Kështu veprojmë me të gjitha. Është një lule shumë delikate. Natën mbyllet, ditën çel. Shumë e bukur dhe shumë interesante. I kemi marrë me shumë kujdes. Në që t'i arrinim qëllimin, të mbahesh kjo pamje, si thua. Atë e mbyllim, jo. Atë e mbyllim. Edhe do ta hedhim tek ena që ta kalojmë në frullim. Atëherë ta hedhim. Do të fitojmë çka mund ta bëjmë. Pra këtu është shumë interesante kjo kaluar siç është. Këtu pra dhe njëherë kujtojmë, është kaluar në vaj ulliri, një qepë that, speci pjekur, pure domatesh dhe një thelbi hudhër, kështu i paveshur. Ucull, ë? Pak fare ucull. Hudrën e heqim. Hudrën e heqim. Dhe kemi bërë salcën. Ja, e vendosim. E kemi bërë salcën gati për shoqëruar pjatën që ne do të bëjmë. Atëre. Ne kemi shumë mirë dhe këtë. E hapën me një anë vetëm. Këta kemi letësisht edhe për ta mbushur. I kemi mbushur në forma nga më të ndryshmet. A i dini që dhe gjethja e kungullit mbushet edhe bëhet në formën e aprakut? Ne, në shpinë tonë, i kemi bërë me mjedë misri dhe me erzat të ndryshme. Ja, këto i kemi gati. Ti përgatisim këto një? I lëmë këto. Këto mund të qëndroj në ujë, mund të qëndroj dhe në frigorifer. Po jo më shumë se 24 orë, nuk qëndrojnë më shumë. Tani, kemi përgatitur gjizën. Shumë një lusë. Ne heqim. Në bezim gjizjarin. Tak. Let. Pak ujë të ftoht, që e kemi futur në frigorifer. Nga dje si ku pas ka filluar dhe të në njën. Do të shtojmë mjellin, ta marrë pak. Do të shtojmë kripën. Do të shtojmë ujnë, pjesë. Duke e të razuar mirë. Ne do bëjmë një qullë. Shikohë një rëzime të këta? Në shumë mirë. Salca në regullë? Shumë mirë. Ujë është i ftohtë fare. Përgatisim një qullë, ku do të kalojmë lulet. Ta duam
extra, se tu ashtu mund t'a kalon dhe në kulese këtë. Salcën e kuqe, ha? E kemi shumë mirë, e bëm gati. Unë t'a kemi? Udhëra? Po e shtoj këtu, t'a kemi në një tas. Shumë mirë. Se do t'a hedhim direkt të pjata që do servirim. Po, në rregull. Se kemi gati. Tani, gjizën e kemi bërë gati. Vetëm do të shtojmë erzat. Me qënë se është kungulli, do të shtojmë pak nga kopra. Pak piper të zi. Pak jo shumë. Ne trazojmë dhe një herë. Një lukë. Këtë e kemi gati. Atëhere, do marim lullet, ti mbushim. Gjithmonë kujdesemi që të kemi gjatësin. Në të fa. E të, e mbledhim kështu. Në kemi shumë kolaj. Dhe në tjetër. Kështë një variacion i të gatuarit në shëpia, për jo? Po. Edhe blera, edhe ngjyrë, edhe... Shpesh herë themi që... Po këto lule, qëfar t'i bëjmë? Ose më saktë, e mira është të na shkojë mendja që... Mund të bëjmë diçka. Të mos t'i hedhim, të mundohemi që ajo gjë që na jep natyra ta shfrytëzojmë 100%. Pikërisht. Thoshte, ndoshta s'm takon ta them, po është një gjë që e kam jetuar. Nëna ime thoshte çdo gjë që kishim në kopësh ne e shfrytëzonim. Që nga fruti deri te gjethet. Atëre, tokë dhe nën tokë. Po. Atëre, i shikojmë këto siç i kemi bërë. I mblodhëm, do t'i kalojmë këtu. Tek qulli. Tek qulli, në këtë formë. Dhe pastaj do t'i skuqim. Do të shikojmë këtë si e kemi. Është nxehur vaj? Një minut. Sepse këto nuk duan shumë nxehtësi, a? Po. Mirë e kemi. Po. Shikojmë çike këtë ato në fund. Atëre, wow, çfarë pamje të bukur na ka marrë. Duhet hequr ajo nëse ka marrë pamje. Po, po, po. Ja e hequr. Nja, këto të treja besoj e kemi bollë në. Atëherë. Po? Atëherë duhet nëzitojmë pak se të shumë jemi në limit të kohës, ndërkohë unë nëzora tavër nga fura që nga bërë fiksë si shna duhet ne. Atëherë, marim pjatën ku të ta servirim. Okej, ja pjata e servirjes. Filloj me tavër njërë, pastaj... Lullet e kumbullit. Ka tjetër. Vetëm këto do të mi kesh pak kujdes e nejdat lutem. Po, do t'i hedhim tute kjo pjata me letër. Ti kthej? Po, e kthejmë pak me kujdes. Sa të bëndu e servirin e kësaj? E cila serviret me lugë. Shio e të ngrotë edhe e këtopë. Atërre, ja ku i kemi dhe lullet e kungullit. Në regu. Edhe këta e kemi gati, mund të vendosim të? Pa tjetër. Ndërko, kalojmë pjatën tjetër me lullet e kungullit që e kemi gati, edhe salcën. I vendosim të. Ja dhe lullet e kungullit e bënd të vetën. Mund të shtërë pak në të dhe, apo jo? Atërë që të shojmë të duja pjatat, ti kemi...
të servirura edhe të dukshme. Edhe këtë mund ta vendosim kështu. Atëherë, kemi kelulet e kungullit apo jo? Në rregull, ju bëftë mirë të lumshin duar zonja Tefta, u kënaqem dhe sot receta shumë të veçanta dhe shumë praktike. Ju bëftë mirë të gjithëve ju. Mos harroni që çdo ditë në të njëjtën orë ne jemi këtu në kuzhinën tonë me zonjën Tefta për të gatuar së bashku.